jetë jenë dhënës të dashur. Me ju sot është Afrodita Fazliu, arsimtare e edukatës qytetare. Me ju bashkë sot do të mësojmë një simësimore roli i individit në grupe shoqërore. I hapim librat faqe 10. Çfarë do të mësoni? Rolin e individit në grupin shoqëror, rëndësinë e rregullave në përcaktimin e roleve në një grup shoqëror, tiparet e individit në grupin shoqëror. Fjalë kyçe: grup shoqëror, rol, individ, norm, moto, bashkëpunim, tolerancë. Në foto po e shohim një çift me dy fëmijë, pra që e përbëjnë grupin më të vogël. Grupi më i vogël shoqëror. Familja është grupi më i vogël në të cilin bëjmë pjesë. Secili prej nesh në familje ka detyra dhe përgjegjësitë e tij. Përveç se në familje, ne kemi detyra dhe përgjegjësi edhe ndaj fëmijëve tan, komunitetit dhe shoqërisë. Në foto po e shohim një aksion ku komuniteti ka marrë për pastrimin e mjedisit ku jetoj. Kuptimi i rolit shoqëror. Roli shoqëror është një tërsi sjelljesh, të drejtash, detyrimesh, besimesh dhe normat që kanë antarët e një grupi shoqëror. Kjo është sjellje e pritur ose e lirë, ose vazhdimisht në ndryshim dhe mund të ketë një status të caktuar shoqëror ose pozitë sociale. Ai është i rëndësishëm për çdo antar të një grupi shoqëror, për të kuptuar funksionin dhe ndërveprimin e shoqërisë. Roli shoqëror reflekton sjelljen shoqërore. Secili prej antarëve të grupit shoqëror ka një pozicion të caktuar në raport me të tjerët. Kur antari e pranon sjelljen që pritet nga të tjerët dhe fillon të shfaq atë çdo ditë në grup, krijohet roli i individit në grup. Në foto po e shohim borbardat dhe 7 xhuxhat. Sigurisht të gjithë ju e adhuroni këtë prallë, andaj vazhdoj me analizën e prallës. Për shembull, në tregimin borbarda dhe 7 xhuxhat, xhuxhat i kanë rolet e grupit. Rolet e tyre mund të njihen me emrat. Mësuesi, më i mençur nga xhuxhat, njihet edhe si drejtuesi i grupit të xhuxhve. I pabesueshmi, xhuxhi dyshon për gjithçka, për të gjitha vendimet që sillen në shoqëri. I pakënaqur, xhuxhi që është gjithmonë i pakënaqur, zemrohet shpejt dhe shpejt dhe nxjerr në pa tiparet e tij prej inatçore. I lumtur, gëzohet në çdo situatë dhe i jep harë grupit. Gjumashi, flen vazhdimisht dhe ngjarjet i përjeton në mënyrë romantike. I urituri, është vazhdimisht i uritur dhe veprimet e tija janë të arsyshme. I friksuari, ka vazhdimisht frikë dhe të shtin shpesh. Rëndësia normave të sjelljes në grup. Çdo grup ka normat e tij të veçanta të sjelljes, të cilat antarët duhet t'i pranojnë dhe respektojnë. Normat rregullojnë jetën e mbrendshme të grupit shoqëror dhe ndihmojnë në përmirësimin e marrëdhënieve ndërmjet antarëve. Normat vlejnë për të gjithë antarët e grupit, ndaj i bëjnë ata të jenë të barabartë dhe në këtë mënyrë të përmirësojnë komunikimin dhe respektin për njëri tjetrin. Duke pasur çdo antar rolin e vet brenda grupit, si dhe normat e përcaktuara për të gjithë, ulet mundësia për të pasur konflikte personale mes antarëve të grupit. Çdo antar, pavarësisht rolin që e ka brenda grupit shoqëror, duhet të udhëhiqet nga motoja: ne jemi më të fortë se jemi bashkë. Kjo moto e bën që antar të jetë i përkushtuar, tolerant dhe të punoj që grupi të realizoj qëllimin e ti me sukses. Çdo grup ka normat e sjelljes
që duhet t'i respektojnë dhe t'i ndihmojnë në marrëdhëniet ndërmjet anëtarëve të grupit. Kështu që ulet mundësia për të pasur konflikte personale. Do anëtar, pavarësisht rolin që ka në grup, udhëhiqet në grup me moton, ne jemi më të fortë se jemi bashkë. Shihemi në orën e ardhshme. Miru pafshim!